Dy punonjëse të filialit të posës shqiptare në Shkodër janë proceduar penalisht nga policia. Ka qenë një shtetase 73 vjeçare ajo që ka kallëzuar dy zonjat për shpërdorim detyre. Sipas policisë, dy shtetase, 31 vjeçare dhe 47 vjeçare, respektivisht banuese në Tiranë dhe Shkodër, me detyrë arkëtare dhe llogaritare në zyrën postare Shkodër, kanë përfituar paratë e pensionit të gruas së moshuar dhe bashkëshortit të saj. Bëhet fjalë për një periudhë 3 vjeçare nga 2018 deri në 2021. Kur sipas denoncueses 73 vjeçare, dy punonjëset e filialit të postës në Shkodër kanë abuzuar. Ndërsa policia bën me dije se po vijon veprimet për verifikimin e këtij kallëzimi, nuk është e qartë shuma e parave që mund të kenë përfituar dy punonjëset e postës në Shkodër. Ndërkohë, përmes komunikatës së policisë së Shkodrës, bëhet me dije se nisi procedimi në gjendje të lirë për një shtetas banues në fshatin Kuq, pasi u kap duke drejtuar motomjetin pa leje drejtimi.